Kandidati i Sodiatës për bashkinë e kryeqytetit Halim Kosova është ndalur në oferta konkrete për infrastrukturën në kryeqytet. Gjatë një ndëgjese me banorët e zonës Alidemit, zoti Kosova ka premtuar që brenda 2 viteve do të ndërtohen 4000 vend parkime, do të rikonstruktohen 300000 metër katror trotuar, do të ndërtohen 50000 kilometër rrugë, si dhe 100 vend parkime autobuzësh do të zhvendosen jashtë qytetit. Do ketë 104 projekte infrastrukturën qytetit. Do të rikonstruktohen 300000 metra katror trotuare. Do ndërtohen 50 kilometra rrugë të reja. Dhe këto të gjitha brenda 2 viteve të para si kryetar i arshëm i bashkisë. Bashkia e Tiranës do të afrojë naftën, karburant me çmime të reduktuara për sistemin taksi dhe të autobusëve. Duke u ndalur tek furnizimi me ujë në kryeqytet, Halim Kosova tha se Tirana ka aq ujë sa mund ta ofrojë falas, ndërsa ka siguruar se qytetarët nuk do të lejohet të tënohen. Zoti Kosova ka dëgjuar shqetësimet e banorëve për mungesën e infrastrukturës, ndërsa tha se ka ardhur momenti të kthehet shpresat tek e ardhmja. Ndërsa ftesës për debat publik të Erion Veliajt, Halim Kosova ju përgjigj në këtë mënyrë. E para, nuk harxhoj kohë me debate, konflikte, pse e bërë, pse se bërë, por shof gjithmonë përpara, duke marrë përgjegjësi për bërë më të mirën. Nuk është se du me komentua asë një loj kandidati, se nuk e përfituroj dot, se si mund të thush mjep votën, kur ndoshta edhe në biografi ke shumë njollat e erta që unë nuk me e me to, po që me qa shof për rreth që e kanë shumë që s'pas ka i latë që mund t'i egji. Ndërkaq kandidati për kryebashkiak Halim Kosova është takuar me prindërit e nxënësve të njësisë shtatë në Tiranë. Gjatë këtij takimi, zoti Kosova ndau me banorët konceptet e tij mbi menaxhimin e qytetit, si dhe për arsimin, çerdhet dhe për kopshtet. Një klas nuk duhet ketë më shumë se 32 nxënës. Në për çerdhe kemi bënë që mos ketë më shumë se 25000, ku 3-4 edukatore do të mbikëqyrin këto 25000. Kemi bënë një program se si do zhvillohet mësimi me 1000 nxënës të rrugës.